Pacienti me COVID hidhet nga kati 2 i spitalit infektiv, 69 vjeçari që ndëtoj vetvrasje, në gjendje kritike, 563 raste të reja, 8 viktima në orët e fundit. Publikohen udhëzimet për kufizimet që hynë në fuqi nesër në mbrëmje. Kush do të udhëtoj pas orës 22 duhet siguroj leje në portalin i Albania. Udhëzimet e Ballkanit perëndimor bien dakord në samitin e Sofjes për tregun e përbashkët, qytetarët do të lëvizin vetëm me kartë identiteti në rajon. Naftëtarët e Uzinës së Ballqit pranojnë ofertën e kryeministrit. Rama premton se qeveria do të mbështesë financiarisht punonjësit e rafinerisë. Ora 19, mirëmbrëma. Ky është edicioni qendror i lajmeve në televizionin kombëtar Vision Plus. Pas titujve, shkojmë tani me radhë. Një tjetër ngjarje e rëndë është regjistruar sot në spitalet COVID. Një pacient i shtruar një ditë më parë ishte prekur nga COVID, është hedhur nga kati i dytë i spitalit infektiv këtu në Tiranë. 69 vjeçari ka marrë plagë të rënda dhe mjekët po përpiqen që ta mbajnë në jetë. Më herët gjatë këtij viti, 3 pacientë të tjerë janë vetvrarë duke u hedhur nga lartësia në spitalin COVID 2 këtu në Tiranë. Një pacient 69 vjeçari infektuar me COVID u hoq nga kati i dytë i infektivit mes ditën e kësaj të martë, duke tentuar të vetvritet. Reshat Gërbi nga Fieri është në rrezik për jetën për shkak të plagëve të marra. Burimet zyrtare bën të ditur se 69 vjeçari ishte shtruar një ditë më parë në infektiv pas përkeqësimit të gjendjes si pasojë e koronavirusit. Mësohet se pacienti doli nga korridori i spitalit dhe u hodh nga kati i dytë. Ambientet e infektivit u rrethuan nga forcat të shumta policie menjëherë pas ngjarjes. Të afërmit e Gërbit u shprehen të shokuar, ndërsa thanë se ai nuk kishte pasur asnjë problem tjetër shëndetësor. Çdo gjë ishte i rregullt, shumë i rregullt, njëri i rregullt. S'kishte probleme as ekonomike, as gjë. Nuk e dim se çfarë bën atje doktorët. Atë të japin përgjigje ata, nëse dim gjë, dim gjë. Se çfarë medikamenti... Çfarë mund të ketë ndodhur, duke e njohur kushtin? Ja ngrem supat për pjesë, e dim. Ky është rasti i katërt që pacientë të infektuar me COVID hidhen nga dritaret e dhomave në spitalet COVID. Në gusht, 29 vjeçari Gino Koça i dha fund jetës tek Shefqet Ndroqi. Në shtator humbi jetën Hasan Mira, 65 vjeç. Pacienti tjetër që kreu aktin ekstrem më datën 1 nëntor ishte 53 vjeçari Prenk Gjonaj. Si pas mjekve, të infektuarit me COVID-19, për pos problemeve në mushkëri, vuajnë edhe pasojat rënda psikologjike gjatë periudës së qëndrimit në spital. Me rastin e 4 të vetvrasjes të shënuar sot, ky fundit për fat ka shpëtuar, të paktën deri tani, është e përligjur të shtrohet pyetja se çfarë konkretisht e shtyn njeriu në sëmur me COVID drejt aktit fundor të jetës. Çfarë duhet bërë që këto akte të tmerrshme të shmangen aq më tepër në një kohë që pandemia, nëse duket, është larg fundit të saj. Në studio është ftuar mjeka psikiatre Ariana Redi, mirëmbrëma, mirë se keni ardhur në studion e lajmeve. Çfarë e shtyn një njeri të sëmur, të prekur nga sëmundja COVID, pra drejt vetvrasjes? Problematika e COVID patjetër që shoqërohet me shqetësime të shumta fizike dhe nga ana tjetër edhe me një njëherë dhe me shtrime të detyruara në spital, të cilat bëjnë që personi jo vetëm të jetë akoma më shumë i terrorizuar nga çfarë pritshmërisht nga njëherë i ka ekstreme me vjushmërinë e shëndetit të tij në raport me këtë virus dhe të paparashikueshmen e tij, por edhe larg familjarëve në ambiente spitalore ku gjendja e pacientëve të tjerë rreth përqark mund të jetë më e rënduar për si ai prezantohet me personelin shëndetësor i cili sado të tregoj afeksionin e vet, patjetër që është i mbuluar me maska, me mbrojtje dhe ky personel, kështu që impakti i drejtë për drejtë që ky person mund të ketë për të lehtësuar sado pak të dhimbje psikologjike që i mbi vendoset edhe COVID-it, bën që shpesh të jetë një ngarkesë kaq e madhe sa personi të vuajë ankthin, depresionin dhe aq më tepër komplikacione të tilla. Dhe përveç ankthit, nga kjo pamje që ju përshkruat dhe që e kemi parë dhe e dimë e njohim, a ka lidhje specifikisht kjo sëmundje me shëndetin mendor, me gjendjen mendore apo
kjo ende nuk mund të thuhet, nuk është e vërtetë. Në fakt, nga studimet e fundit janë gjetur lidhjet drejt për drejta të COVID-19-s me problematikat të shëndetit mendorë së fundmi. Një universitet i Oxfordit ka botuar publikimin e vetë shkencor, ku thotë që një në 5 persona të prekur me COVID bën probleme të ankthit, depresionit dhe çrregullimeve të tjera mendore, ndërkohë që nga ana tjetër prekja me COVID është gjetur 65% më e lartë në persona që paraprakisht kanë vuajtur probleme të shëndetit mendor. Pra duket që kjo sëmundje ka një lidhje të ndërsjellët me problemet e shëndetit mendor, ndërkohë që pa diskutim secili nga ne duhet edhe një herë të bëjë thirrje brenda vetes për ta lajmëruar sa më parë shenjën minimale që ka lidhje me ngarkesa emocionale që mund të çojnë pastaj në gjendje apo sëmundje. Zonja Reli, situata që njohim dhe që ju dhe e përshkruat në spital, pra gjendja psikologjike e të sëmurëve për arsye të kushteve të pamjes, të kontakteve të maskuara me tuba etj. Etj. Është e pashmangshme. Çfarë duhet bërë ose çfarë këshillohet që të bëhet që kjo gjendje gjithsesi të lehtësohet? Pa tjetër që brënda spitaleve me siguri tashmë është vënd një staff support që mund t'jenë psikolog apo punojnë social, të cilët qoftë edhe pse me veshjen e tyre kanë fjallën atë që mund të supportoj, të manipulojnë me fjallën dhe të gjëndën prang këtyre të smurve. Nga ana tjetër, pa tjetër që duen marë edhe masa për sigurin e këtyre personë. Një anamneze holësishme për shumull e personit i cili vërtet vjen në rrezik për jetën, por që mund të ketë në historikun e ti një problem të shëndetit mendor, të diferencohet nga të tjerët, për shumull të mos vihet në katet e larta, apo të vihet në katet e poshtme, apo aqë më tepër të kërkohet dhe asistenca e mjekut psikiatër që mund të ndërhyjë me trajtimet e veta edhe medikamentoze që të parandalojë të tilla veprime. Është rasti i katërt, ky që kemi konstatuar sot, fatmirësisht njeriu jeton, por ajo që pyesin shumë njerëz është pse në spitalet infektiv, përderisa gjendja është e tillë, pse nuk vendosen kangjella në dritare? A do ishte kjo një zgjidhje? Jo, një zgjidhje kjo mund të jetë, është një zgjidhje fundore, do më thëmë, për ta kthyer spitalin në një burg, i cili do të ketë prap një pamje shumë të rëndë. Unë më tepër do të bëja thirrje që edhe pse fenomeni i vetvrasjes është një fenomen i që ndodhë në problematikat edhe të shëndetit mendor në popullatën e zakonshme, tashti është bërë shumë mediatik dhe kam përshtypjen që po kthehet në një model i cili papritur mund të kopjohet nga një person në kushte psikologjike shumë të rënduara. Kështu që sa më pak të jepen lajme të tilla, sa më pak të fokusohemi tek këto lajme, më mirë do të jetë për të ruajtur shëndetin mendor të gjithëve. Faleminderit zonja Reli që ishit me ne sot në studion e lajmeve, ju jeni eksperte psikiatre. Ecim tej. Ministria e Shëndetësisë njoftoi se ka nisur hetimet për rastin e hedhjes së pacientit nga kati i dytë i spitalit. Ndërsa lidhur me masat që hyn në fuqi ndenser, Ogerta Manastriliu bëri të ditur se kush do të udhtoj pas orës 22 duhet të pajiset me autorizim në portalin i Albania. Ministria e Shëndetësisë publikoi udhëzimet për masat e kufizimit, të cilat do të hyjnë në fuqi duke nisur nga mbrëmja e së mërkurës. Nuk respektohen të gjitha ato rregulla dhe protokollet sigurisë që ne kemi vendosur. Zbatueshmëria e rregullave nuk ka qenë 100%. Sot kanë firmosur urdhrat që do të jenë në fuqi duke filluar nga nesër, do të ketë kufizim në lëvizjen e popullatës nga ora 22. Për jashtim, bëhet për personat që duhet lëvizin për emergjenca shëndetësore, motive pune, apo nevoja të domosdoshme. Do të ketë një kufizim në aktivitetet, bareve, restoranteve, fast foodeve, lokaleve, që ofrojnë shërbim për klientët. Masat e reja, kthehen edhe një herë lejen për mes portalit i Albania, për ata qytetar që duhet të lëvizin pas orarit të lejuar nga autoritetet. Për personat që lëvizin për arsye pune apo arsye të domosdoshme,
Ato do të pajisin, do të pajisin pra me autorizim për mes portalit i Albania. Personeli i shëndetësisë, punonjësit e strukturave të shërbimeve kritike, përjashtohen nga rregulli i aplikimit në portalin i Albania, duke patur dokumentacionin që vërteton punën pranë këtyre institucioneve. Ministri i Shëndetësisë hodhi poshtë akuzat e Partisë Demokratike, duke thënë se kjo valje dytë e pandemisë po menaxhohet shumë mirë nga bluzat e bardha. Numri i të infektuarve ka psuar sërish rritje në orët e fundit. 563 persona kanë rezultuar pozitiv, nërsa 8 pacientë kanë humbur betejën me virusin. Ndërkohë, drejtuesit e spitalit infektiv hedhin poshtë deklaratat e opozitës për shterim të kapaciteteve. 2723 teste të kryera në dy strukturat laboratorike konfirmuan 563 raste të reja të infektuara nga SARS-CoV-2, ndërsa 8 qytetarë kanë humbur betejën me sëmundjen në orët e fundit. Ndërkohë, pamjet brenda spitalit infektiv tregojnë pacientët që po luftojnë me virusin. Shkruaj miqve, ku se më ruhun. Se në jashtë e marrin si loj, jo është, jo së është. Eskëllinale s'ka rishku. Mjekja infekcioniste Najada Çomo jep detaje për mjekimin që po përdore për 360 pacientë të shtruar në tre strukturat spitalore. Janë dhënja e antibiotikëve, dhënja e banave antiviral, janë dhënja siç është kaletra apo lopinavir, meritonavirin, më pas është hidroksiklorokina, remdesivirit e ne përdoret dhe mjekohen me këtë lloj bari ata pacientë që kanë kritere nga ana klinike. Është edhe përdorimi i plazmës imune konvaleshente, tocilizumabi, që ne e përdorim tek pacientët tanë. Sa i përket kapaciteteve të këtij spitali, Çom më thot se nuk janë ezauruar ende 120 shtretërit. Kapacitetet nuk janë ezauruar, ne kemi shtretër të lirë, si kurse kemi shtim të numrit të pacientëve që vinë në spital. Sot që flasim, ne kemi kapacitetet të pa ezauruara për të shtruar pacientët që janë me COVID-19. 15 pacientë janë në terapi intensive, ndërsa 3 në intubim në gjendje kritike për jetën. E me gjitha të në mënyrë të përseritur, për udhëheqësin e opozitës Lulzim Basha, pandemia e koronavirusit ka dalë nga kontroli. Si pas krye demokratit Edi Rama është përgjegjës për jetën pritet e humbura, pasi parat për trajtimin e pacientëve si pas ti kanë shkuar tek miqtë e kryeministrit. Lideri i opozitës Lulzim Basha ka akuzuar nga Lushnja kryeministrin Rama se nuk po mbështet sistemin e shëndetësisë e qytetarët në këtë situatë vështirë të krijuar si pasojë e pandemisë së koronavirusit. Gjatë një takimi me qytetarët e Lushnjës, Basha ka sjellë në vëmendje se qeveria ka vendosur në dispozicion të betejës kundër COVID-19 më pak se 1% të prodhimit të brendshëm bruto. Ja ku kemi ardhur. Nga momenti që dikush referohet nga mjeku i familjes për të testuar për COVID, derisa i bëhet testimi, shkon një javë dhe dy javë, pastaj edhe një javë tjetër për të ardhur përgjigja. Në këtë kohë shumë njerëz kanë humbur jetën nga COVID-i. Sepse Edi Rama, në vend që të blej pajisje për testimet, vazhdon të paguaj miqtë e tij me 5 fish, 6 fish çmimin e tregut. Basha ka akuzuar kryeministrin se me mënyrën se si po qeveris vendin, po shkatron shëndetin dhe ekonominë e qytetarëve. Edi Rama po i kushton Shqipërisë jetë njerëzish. Pasi shkatroi ekonominë, po shkatron jetët dhe shëndetin e qytetarëve. Dhe kjo vetëm e vetëm për të mbrojtur aferat e tij korruptive. Basha ka premtuar se do të qeverisë ndryshe ditën që qytetarët do të votojnë Partinë Demokratike. Vendimi i parë që do të marr është që shpenzimet e parave të shqiptarëve nuk do të shkojnë më për klientët e kryeministrit. Nuk do të shkojnë më për grupet mafioze që kanë kapur ekonominë për fyti. Nuk do të shkojnë për oligarkët që marrin 10% prodhimit brendshëm bruto, krahasuar me 3% që është vendi i dytë më i lartë në Europë, por do të shkojnë drejt për drejt tek njerëzit. Bashkë akuzoi qeverinë se situata e pandemisë tregoi se premtimi 7 viteve më parë për shëndetësi falas ishte vetëm për fushat elektorale. Udhëheqësit e Ballkanit Perëndimor kanë miratuar në samitin e Sofjes, si u zhvillua në distancë, tregun e përbashkët rajonal. Qytetarët do të kenë kështu mundësi të lëvizin në vendet e Ballkanit vetëm me kartën e identitetit. Kancelaria Angela Merkel e ka konsideruar këtë një hap të rëndësishëm. 6 liderët e Ballkanit Perëndimor janë dakord në samitin e Sofjes për të punuar për krijimin e një tregu të përbashkët rajonal.
duke miratuar edhe lëvizjen e qytetarëve të Ballkanit vetëm me kartë identiteti. Samiti është pjesë e procesit të Berlinit, e kancelarja Angela Merkel përgëzoi liderët e Ballkanit për marrëveshjen e arritur në lidhje me tregun e përbashkët. Ky është një gur kilometrazh i rëndësishëm dhe një mesazh inkurajues në adresë të ekonomive tona. Sikurse dhe futja graduale e 4 lirive që do t'ju jap një shtysë më të mirë të njerëzve në rajon dhe kompanive tona. Samiti u bashkëdrejtua nga kryeministri Bullgarisë Borisove, ai i Maqedonisë së Veriut Zoran Zaev. Dy vendet, cilat për momentin kanë përplasje të forta pasi Bullgaria, është kundër hapjes së konferencës së parë ndërqeveritare për Maqedoninë e Veriut. Në këtë sfond, kancelaria gjermane kishte një mesazh për vendet e rajonit ton. You have to get along with each other. Don't forget this. Ju duhet të merreni vesh me njëri tjetrin, mos harroni këtë, është shumë e rëndësishme. Bye bye. Procesi i Berlinit është iniciativë personale Angela Merkelit, e vitin tjetër samiti do zhvillohet në kryeqytetin gjerman në Berlin. Sot ishte radha e ish-kreut të PDK-s, Partisë Demokratike në Kosovë, Kadri Veseli, që të paraqitej përpara gjykatës speciale në Hagë. Ai deklaroi se është plotësisht i pafajshëm për të gjitha pikat e akt akuzës, ndaj dhe mbrojtja do të kërkoj lirimin e ti. Ish kreu i Partisë Demokratike të Kosovës, Kadri Veseli, ju bashkua Hashim Thaçit dhe Jakup Krasniqit, duke deklaruar në sallën e gjyqit se është tërsisht i pafajshëm kundrejt akuzave për krime lufte dhe krime kundër njerëzimit. I dëgjova dhe i kam lexuar të gjitha pikat e akt akuzës. Në lejani të deklaruam, me bindje të plot, se jam tërsisht i papajshëm në të gjitha pikat e akt akuzës. Si pas akt akuzës të konfirmuar nga dhomat e specializuara në Hagë, Kadri Veseli dyshohet për vepra penale që kanë të bëjnë me krime lufte, ndalim të palishëm ose arbitrar, trajtim mizor, tortur dhe vrasje të palishme, si dhe krime kundër njerëzimit, burgosje, akte të tjera qirëzore, tortur, zhduke me forcë të personave dhe përndjekje. Dhomat e specializuara pretendojnë se këto krime janë kryer midis marsit të vitit 1998 dhe shtatorit 1999. Gjatë kësaj periudhe, Kadri Veseli ka qenë antar i shtabit të përgjithshëm të ushtrisë çlirimtare të Kosovës. Gjatë seancës së parë në gjykatën e Hagës, avokatët Ben Emerson dhe Andrew Kiley bënë të ditur se do të kërkojnë lirimin e Veselit deri në nisjen e gjykimit. Nesër, përpara gjyqit, do të paraqitet edhe ish kreu i grupit parlamentar në lëvizjen vetëvendosje, Recep Selimi. Ish kryeministri Sali Berisha i ka konsideruar trillime për të njollosur Kosovën dhe Shqipërinë akuzat nga ish kreve të UÇK-s. Në emisionin Quo Vadis në Vision Plus, ai ka mbrojtur udhëheqësin e opozitës Basha pas sulmeve për Dik Martin, teksa ka etiketuar Ramën si shqiptarin, sipas tij e vetëm që ka kontribuar për Miloševićin. Në kohën kur ish krerët e UÇK, Thaçi, Krasniqi e Veseli përballen me gjykatën speciale në Hagë mbi akuzat për krime lufte, ish kryeministri Sali Berisha deklaroi në emisionin Quo Vadis në Vision Plus se këto akuza janë të trilluara me qëllimin për të njollosur jo vetëm Kosovën, por edhe Shqipërinë. Mbetem jashtëzakonisht i revoltuar për mënyrën e trajtimit tyre me pranga, përfundimisht u faktua se raporti i senatorit famëzi serbofil dhe rusofil Dik Marti ishte funde krye një mashtrim dhe trillim, akuzë cila damkoste jo vetëm udhëheqjen politike, të udhëheqjen e ushtrisë shqiptare, por damkoste po kaq Shqipërinë, një vend në cilin zhvilloheshin skenat e tila makabre dramatike. Ajo akuz ka rënë. E lideri historik i së djathës shtoi se nuk është penduar kurse si që majoranca e tij votoi në 2011 në raportin e Dik Martit në Këshillin e Europës për të hetuar akuzat ndaj UÇK për të ashtuquajturën shtëpia e verdhë në Burrel. 10 herë do ta votoja, sepse po të mos ishte bërë ai hetim, ajo damkë zezë do ngjelej për jetë Shqipërisë. E kishim kërkuar vetë, bashkë me udhëheqjen politike të Kosovës. Dhe hetimi ishte i domosdoshëm për të rrëzue një akuzë që u bë ndaj një vendi dhe ndaj një udhëheqje politike. Berisha mbrojti edhe Lulzim Bashën nga akuzat e fundit të Ramës mbi kontributin e tij të mundshëm në raportin e Dik Martit. Lulzim Basha, për shqiptari vetëm që ka marrë pjesë në hetimin e Miloševićit, ka kontribuar në hetimin e Miloševićit.
natyrisht Vučić, që ishte Gebelsi i Miloševićit, ka një urrejtje patologjike ndaj Lulzim Bashës. Sali Berisha deklaroi për herë të parë në Quo Vadis se ka vendosur se në cilin qark do të kandidojë në 25 prill. Ndërkohë, krijimin e partive të reja nga ish funksionar të së djathës, ai e quajti si të drejtën e tyre legjitime për të zgjedhur. Partia Socialiste ka vendosur që të ngrejë një komision të posaçëm parlamentar për të hedhur dritë mbi raportin e Dik Martit. Kryetari i grupit parlamentar socialist Auland Balla ka depozituar në kuvent kërkesën për krijimin e komisionit që do të ketë në fokus raportin e Dik Martit, mbi të cilin Këshilli i Evropës në vitin 2011 ka miratuar rezolutën për hetimin e akuzave për trafik të organeve njerëzore në Kosovë. Gjatë ditëve të fundit, kryeministri Rama i ka kërkuar publikisht ish kryeministrit Berisha dhe kryetarit të Partisë Demokratike Lulzim Basha që të sqarojnë pozicionet e tyre në lidhje me këtë çështje. Në rrjetet sociale, udhëheqësi i Shumicës i ka bërë thirrje Partisë Demokratike të sqarojë se pse e votoi rezolutën e Këshillit të Evropës në atë kohë. Brenda vitit do të jenë gati 900 shtëpi për familjet që mbeten pas tre nga tërmeti i nëntorit të vitit të kaluar. Ministri për Rindërtimin Arben Ahmetaj ka sqaruar se brenda një muaji do të nis puna edhe në objektet kolektive. Ministri i Rindërtimit Arben Ahmetaj deklaron se deri në fund të vitit rreth 900 shtëpi individuale do të jenë gati për të pritur familjarët, të cilët u prekën nga tërmeti 26 nëntorit. 500 prej tyre janë banesa në qarkun e Durrësit. Por ministri tha gjithashtu se brenda muajit do të hapen themelet për shumë objekte kolektive apo pallate në zonat e miratuara. Unë mendoj që do të kemi në bazë të kalkulimit që bëjmë me kompanitë rreth 500 banesa do të kemi gati brenda 31 dhjetorit në zonën e Shijak, Durrës, Manës, ndërsa në Tiranë do të kemi rreth 400 banesa gati. Në përmjet një ndryshimi ligjor, qeveria parashikon që për rreth 260 shtëpi, familjarve du të jepen para në dorë për të ndërtuar vetë banesat, pas janë në zona geografike të thella ku nuk mund të konkretizohet modeli banesave të miratuara. Por si do të bëhet ndarja e banesave dhe kush do të përfitoj i pari? Në qofë se hoqim listën prioritare, që themi, 1, 2, 3, 4, 5, nga ka kërkuar ligji që këta janë të parët. I eqim këta, pjesa tjetër do shortohet. Pra, lista prioritare është familjet e nevoj, gratë nënat e vetme, familje me antarë me aftësi ndryshe, familjet e policëve të vrarë, etjera, etjera. Pasi baron kjo, atëherë Këshilli Bashkiak krijon komisionin për hedhjen e shortit. Sipas të dhënave zyrtare, aktualisht jetojnë në Çad rreth 1300 familja. Naftëtarët e uzinës së Ballqit kanë pranuar ofertën e qeverisë. Kryeministri ka përshëndetur vendimin e tyre për t'i dhënë fund greves dhe ka premtuar mbështetje financiare për punonjësit. Pas negociatave të zhvilluara një ditë më parë, naftëtarët e Ballqit kanë pranuar ofertën e bërë nga kryeministri Rama. Edhe pse nuk arritën të gjenin një zgjidhje për pagat e prapambetura, punonjësit e uzinës thanë se kushtet ekonomike i detyruan që ta pranonin propozimin. Po, sot kemi zhvilluar një takim me pjesën më të madhe të kolegëve naftëtar, duke parë gjendjen e vështirë në cilën ata ndodhen, kanë pranuar që të rikthehet një përgjigje pozitive për pagën. Ai vetë premtoi për një pagë ndërmjetëse midis pagës minimale dhe pagës që ne marrim në rafineri. Nga punëtorët u gjykuar arsyeshme, duke parë theksoi edhe njëherë anën e dobët ekonomike që prej 11 muajsh ne jemi pa marrë asnjë lloj ndihme financiare, as asistent sociale dhe as një lloj pagë tjetër. Punëtorët të detyruar nga kushtet ekonomike kanë pranuar. Të kënaqur me ato të kryeministit jo plotësisht, po në bazë të kushteve që ne jemi pa ujë, pa bukë, pa drita, ne do e pranojmë. Kryeministri Rama njoftoi se do të takohet me naftëtarët brenda 48 orëve për të përmbushur premtimin e tij. Jam i kënaqur që naftëtarët e pranuan propozimin e qeverisë. I falenderoj për mirë kuptimin dhe besimin. Tani e ka radhën qeveria të kalojë nga mbështetja parimore në mbështetjen financiare. Pa humbur kohë, brenda 48 orësh do takohen përsëri me përfaqësinë për të kaluar në veprim. Sa i takon pagave të prapambetura, punonjësit e uzinës kanë paralajmëruar se do t'i drejtohen gjykatës së Strasburgut.
Donald Trump deklaron se zbulimi i vaksinës së koronavirusit është vetëm merit e tij, por presidenti i zgjedhur Joe Biden është shprehur se amerikanët janë përpara një dimri të vështirë dhe se mbajtja e maskës është e domosdoshme. Mund të ndodhë që kombëtarja e Anglisë ta luajë ndeshjen e Ligës së Kombeve përballë Islandës në stadiumin Air Albania, këtu në Tiranë. Lajmin e kanë bërë publik mediat e njohur angleze, të cilat shpjegojnë arsyet se pse kjo ndeshje mund të zhvillohet në Shqipëri. Shkaku kryesor i këtij vendimi është se qeveria e Mbretërisë së Bashkuar ka ndaluar fluturimet nga Danimarka drejt Anglisë për shkak të shqetësimeve të koronavirusit. Ky ishte edicioni që ndroi lajmeve për sot e martë 10 nëntor. Ju uroj një mbrëmje të këndshme.